minutos me quedó por aquí. Right, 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 right
Let's show up to a second later. Thank you.
Look. Toma, Ronaldo. Ok, finché dici il microfono, il massaggio e batteria. Bravo. Ronaldo, o colhe, espalha figo no teu país, né? Ah, olha. Lembra, Vanessa, vamos dar por aí, ponto. Ok, colhe tema, ok? Thank
Коли! О, мудра! Ano zëmë se të shimë rova pjesën e parë për mi, si ishan direkte. Mirë, jo, me i qikë me të ndaj, po jo. Mirë, ftop nuk është. Ja, së është, tara, një vesë e letë shimë. Mirë, ju si e keni, ande, mirë e keni. Zon që unë jaftëm. Forëm hikut. Më hikut truri, më thash. Më hikut truri. Po pra, më hikut truri, thash se mori. Më hikut truri, më hikut. Më merli për ste. Ade, qo. Ade, miru thash. Këllëshim, qëtë. Vedo, Jo! Koli, mos u sill keq me mua. Sokol! O Sokol! Mos u sill keq me mua. Qen? Да, я вот так и профи.
Kalkayım ya gel Efren kalkayım ya şu an. Surdor, më të ndezur se kaq, se bëj dot. Më shumë se kaq, se ndez dot. Что ты тут одни можно? Контроли не каната. Фондиза. Sa viza ke? Poli, kontrolloj e qik vizat. Automatikisht më burë, nuk e që i boj kartës. Ajo ma të kartës se njëra kishë mbaruar, dhe të shime atë punoj. Иди, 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 иди
Un secondo, un secondo. Un secondo. Un secondo. Nuk ndizet kjo. Shit. E kam bërë me baterin, s'ndizet. Jo më vaj, kam bërë me baterin. Bërë me baterin, bërë me baterin tjetër, po. Pa, bateria është full. Nuk merë. Bateria është full, si e shumë po merë për njësit. Një sekund, se po. Një sekund, se si po ndizet. Një sekund, presim. Ma se con se può buono tutto il ciclo in sommiso. Ma se con qui. Marco! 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 Con gli altri tappi, bravo! Che c'è? Marco, apri, apri! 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 Nuk po kam lodhë çot po kam. Është të marrim me shkuat me tension. Po atë shkoj çik me një një kabel nga ato të tensionit, mos te makina. Ja, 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 se erdi, erdi, prit, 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 se erdi, prit sa të bëhet online, se është offline. Një sekund, sa të bëhet rritin. Ja më është plot bateria. Prit. Një sekund. Pak sekunda. E, a ka këtu? E shë offline, Allah, a ka këtu me një internet, ka internet? Një offline të e pajisë, a ka internet, a kërkoj me një shu tjetër? A ka ta kërkoj me një këm tjetër? Pa këshu? E, pa, shu! Po hajde po si e ka ajo. Një sekund. Një sekund ose po skanon. Po skanon ato. Si qua? Një Titanic? Êshtë një Ritzo Hotel. Ora
ke numri në gomës. Dikës nëm? Ishe ta në dikës nëm. Mosë është kjo Miracle Football? Dalim aty, i kanë të 2-4 gëllë këto të cellë, nuk më hynë asë njerë nga rëte. 4 gëllë të cellë, por nuk është bërë jeshile, është e verde. E dhe thot offline. Ja, të përboj më bërë dhe otë. Një sekundë që e interneti. Po u lisët. Uallit. Po ndaj po them bro, ç'o them, ato janë gjithë të dy në vendin e tij, ta heqje, ta heq po, po do të shoh. E fika ndezë në shkollë. Hey, hey, hey. Ah, eto. Ai, ai, ai. Ai, shoqon. Marko, atencion. Po kishim 7 më buri. Kishim 7 më. Offline është problem. Shqet, dhe të dyja nuk kanë. 0 nga 6. Të dyja të uqelë. Ndrova dhe vëndim. Po që t'i bëjmë? Po që t'i bëjmë? Ne kemi t'i lirë. Po të t'arë. Ta. Jo, nuk po të registrojë. Po gjithë se po më... Po po mere me këta më shvi... Easy, come. Hey, Marco.
Marco, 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 vai tu! Ah, tô, tô, tô! Oraldi. Oral. Oral. Hoca, hoca. Vai. Burada mı? Titre, titre. Atta pokoy o Oral. Okoli. Okoli. Okol. Okoli. Po hajde një qik tu më burë, mos më i mërin një afer e burë dhe... Po më një qik apë, me... Ka dhe një wireless këtu me i dhe që të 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 Kokoli. Okoli. Onkolo.
O kole, si quhet këtu vendi më bu? Ç'a të bëjnë dashim thuaj, si ç'a të bëjnë? O kole, hajde njëri këtu sipër më buri dhe që të merrni vesh, të jeni ku afër bash. Hajde gjithë njëri sipër më buri. Po, më që lidhe ka se e komentoj pa mikrofon, se s'është një tur me mërë dhe dhe hajë. Shifë, shifë e zonin pra, si duket. Shifë e erë. E kemi marrë dhe shumë. Topi jashtë vjetës fundore, atje ku sigurisht skuadra Skënderbeu do të provoj, të bëj. Ama! Ndërkohë që tani topi ka dalë jashtë. To. Mund të fusim tek tani bëj gol. Bravo, bravo, bravo. Topi fyër prapa të portieri Demirov. Në të që bjerë kemi në Brazil, në avantaj të skuadra e Karabakh 1-0, kujtër që nga gol i shëruar në pjesën e parë nga Ramazov. Të që në të pjesë të dytë skuadra e Skënderbeu ka rritur të krye disa zëvendësime, por fusha e lojës është hedhur Reza Karimi, si muë si Charles, gjithashtu, ashtu edhe Argent Mustafa në fushën e lojës. Ndërkohë që në port nuk është Morgan Shea, por ndodhet pikërisht portieri Aldo Teqja. Kjo që duhet minuta e 19, Karabaku dhe 1-0, shkot e Karabaku të kanë duar krejtësisht formacionin në këtë pjesë të dytë. Dhe ndodhet me në fushë me Muarem Madatov, Kurbanov, Almeida, Dashdev, Mirov, Ismailov, Lukanov, Junusan, Zatara, Bom dhe Nadirov. Nërkoj që si shtashme, pak qasë më parë, ato ishë në zonëcime në skuadrës së Skënderbeu. Topi ka shuar jashtë vijës asore, do të kemi të bëjmë me rivërën e duar, që tani i përket. Skënderbeu. Kërkoj që nga koçarët, këtë pjesë të dytë, jënë tjetë në lojë Radas, Jashanica, pashtë dhe Kristi Vangjeli. Ashtu Milaj, dhe Latifi, kam betur në fushën e lojës.
kot kujtore para. Rënë nga një shkame, këtë një shamica o pas Mustafa të radas Rezakari. Te po dresau. E shumë të kushe rëzë të pjesë në dytë. Jašanica. Aj Marko, Marko! Marko Radas. Gjendja kur pasimin horizontal tek Jašanica. Gjendja kur pasimin horizontal tek Jašanica. Gjendja kur pasimin Evangeli me kok. Po që Mustafa nuk e dhe dhe a marrë të dhe njësë si dhe vënë janësore i përket skuadrës Skënderbeu dhe cila vion që dhe më para. Reza Karimi. Reza Karimi. Pas ka në lidhje, është parejdo të fauli i përkat skuadrës Karabagut. Richard Almeida ka kthyer në prapa topin tek portieri Bojan Saranov. Reza Karimi, provon ka në pjat. Arkabaj, mirë topi Reza Karimi. Përpiqet kërsoj, topi devijuar, do të thotë bën me goditje nga këndi. Çfarë do të thotë mundësi për skuadrën e Skënderbeut? Nga të një brënda zonës të filardohet. Do të kemi një tjetër goditje nga këndi e dyta radhazi. Shkurt Lativi dhe kë Vangjeli. Sash Liridon Lativi, finde mirë e ti. Dyre zonës Lativi përpiqet kërsoj. Dalur në pas sori ka marrë dhëmi Richard Almeida, kapiteni skuadrës Karabag, që ndalet një fal nga Ana Ergen Mustafës. Kalojnë minutat, luhet e 25 e pjesës dytë. Në të largohet Kristi Vangjeli nga fusha e lojës. Në fundin e tij do të jetë Bruno Lulaj. Po
Qeradas, do të shkojë të marrë rolin e mbrojtës në fundin e gjatë. Idriza, Idriza shkon në rolin e mbrojtës në fundin e gjatë, ndërkohë që Qeradas dhe Lulaj do të qëndrojnë në qendër të mbrojtjes. Hektori Idrizaj, ai që aktivizohet gjithashtu. Bashkëpjesë Ivangjirit është larguar edhe Bajram Jashanica. Këtë buzëvëzirë dhe trajnëri Daja, jashtë fushë Jashanica dhe Vangjeli në mënyrë tyre. Lulaj i rikthyer tek Skënderbeu pas eksperiencës në dy fazat e parë të Klaçi. Gjithashtu Hektor Idrizaj, ish kryetari i skuadrës Flamurtarit, i cili që nga fillimi i këtij sezoni është pjesë e skuadrës Skënderbeut. Kohet minuta 7:13 në këtë çast. Ej. Pas, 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 pas. Pas, pas. Këtu për para, ka në vjatë përpjitë dhe mësoj skuadrë kërë babot, po ndalë në aksion në dyre mja firë Gledi Mici. Lulaj. Richard Almeida. Skuadra kampione, Azerbajxhan Karabaku në Shqipëri, skuadra e Skënderbeut. Latifi. Kanë me Lidaj. Kënë qarës të avanzoj. Në kimë të bëjmë me goditje dënimi në favor të skuadrës. Karabaku dhe kemi faul. Shumë se qëfar dhe cilë pikërisht minutat në vijim. Duhet dhe 15 minuta nga fundi i kësaj sfide. Rezultati vjen tjetë 1-0 në favor të skuadrës Karabakut. Kutoj me golin e realizuar nga ana e Raman Azov në minutën e 42. Kërë Radas, Marko Radas, Sabin Nidaj.
problem. Dy lojtarët e vetëm që në fush ende nga mirë dhe parë bashkë edhe me Vlidi Mici. Eli Lola Bifi. Nëse do të jetë gjendja e skuadrës së Nërbeut në këto minuta të mbetura të arrijë dhe të gjejë golin e parazimit. Si topi ka dalë jashtë vijës fundore. Topi ka pasur një pozicion jashtë loje. Topi i përket tashmë lojtarëve të skuadrës së Karabakut, gjithçka do të nisë nga këmbët e portierit Bojan Saranov. Bravo da portieri Saranov. Portieri numero 10, Juanem, Juanem poi ha dato su due terate per fare un buon chance. O passa Lila e c'è un di altri qui Brizaj. Portieri squadra sta nel Beut, topi dei giri di Sabien Lila. Mici. E mbron mirë topin. Lulaj. Marco, Marco! Topin në kontrol. Bruno Lulaj, ekiptave dhe portiri Ajl do keqe, që në fillim në kësia pjesë dytë, ka zënë vëndin. Bravo, bravo, bravo! Kemi të bëjmë tashmë me një rivënë ansore në favor të skuadrës Karabakut. Nëse si problema e top shkon jashtë vijës fundore, do të kemi të bëjmë me rivënë me tonë për portierin Ando Teqe. Këtë që momentu skuadrës në Bejo, që përsonë dhe një mëmire parë në ansore, sepse ka barazuar 0-0 me skuadrën e Bursa Sport, ka fituar 3-1 me skuadrës e Sumkajit, dhe ta një muan me Karabakut. Asja Goldi që ishtë në fushë e lojë, vetëm gjithë pjesë shparë. Në titër në cipë skuadrë e Karabak, një kërësimi dhe zonës, të vitot një rezimë për vërë në parë dhe Charles. Për që ka në në parë e në goditje dëmimi, Fauli ka qëllë një nëmët me sushorit Arjen Malaj. Malaj! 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 Latifi kërkon edhe top tepër tepër të fort për Reza Karimin. Richard Almeida. Ma to per lui pensi del pes Husseino. Ndërë të ushtër për singë skuadra e Skënderbeut për të mos edhe në mundësin që të organizohet në kërët Karabakut. Minutë minuta 8-11 në të qaste. Dhe 9 minuta nga fundi, si kështë ndeshë tila misorë dhe shtesa nuk është e konsideruashme, nuk kemi një apo dy minuta nga në fundi me takimin në konsideruashme dhe Gjostafja. Bromir Topin këtu ka i faul dhe ti goditje dërimi, nësë me shpeci loja. Bravo, bravo, bravo!
Në qarë dhe të minë, ato pinë në prapa dhe kë Husejnov. Kërë këtë për një zonës për piqet atje, i kemë shtë numëri 11, matë në to. Zorë, bubë zonës për një vëjdu një shloja. Latifi. Këto për para Pyqet në skuadra e Karabakut të këto për nga zonës këtë godit e pret Teqa më pas tjetër tentativ Këtë shkuar jasht Këtë kemi 1-0 dhe këtë ka një ndërrymë e tashpër Ka një ndërrymë e tashpër nda i Gledi Micit Ndërrymi ka buar e Madatov Këtë është një mëkim djetë në cili në pak qasë më parë rezikoj portën e skuadrës Skënderbeut Këtë si për fatë mirë nuk ka probleme për Gjedi Micin Radas Marko Sepi! Dhe kë sepi o plako dhe e kështë fushë e lojës. Në lojës më shumë, të shumë kuadra. Së këmër bejot. Në është larguar nga fushë e lojës, Sabien Lilaj, e të vërdën, sepi o plako, të këtur dhe kë është këmër bejot pas eksperiencës. Në dy fazën e parë me skuadrën e Korabit. Këtë për i forë topi i pa rritëshëm për Hektorin Drizajn. Ndalë sërishë për para skuadra e Karabakut Kësa sërishë në rrugët kalojnë dhe po arrinë Të drejtojnë e fundit Luar për nuk e 8-5 Duhen edhe 5 minuta nga fundi kohës regullt Ngullë skuadra e Karabakut Si të këtë e vjuar dhe shkuar jashtë vijës Fundore, do të kemi të bëjmë me godit e akundi për skuadrën e Karabakut. Shumë se shkuar do të cëtë të mundësi për skuadrën e Karabakut. Një krosimi është i ullët. Këpi gërgohet. Rëqarta Nida ka këtyrë prapa të përre të tjeri Buja Saranov Ashtë Guma Guraj Arën të largoj topin duke quar Në rivene nësore Duke që largohet Liridon Latifi, Gjefri Bushi është në mëndë e ti një lërëtarët e rinjë të skuadrës Skënderbeut e afruar me ekipin e parë. Thank you.
prapa. Bën me rivënja ansore. Rivënja ansore. Richard Almeida. Do centro do município, a esquadra em Carabaco, onde vem o crossing, em Chile, em Mendes, 10 zonas, muito para controlar o top em. Podia ter já. Boa, dormidor, no final, no diálogo, aqui, Drizai, Paradas, e Vete Militar, tinha medo no Fuxa Lewis, na Militar. Shme. Gledi Mitzim, da Carcala, em Ruriet Gabuar, na Marco Radas. Qaste nuet minuta 90 dhe fundit e kohës regull. Që në përmëndimin e 90 minutave, sa për kemi shtes, apo nësë në kemi... Reza! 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 E mbyll duke gjyqtari Karabaku arrin të fitojë 1-0 në këtë miqësore përballë skuadrës Skënderbeut me golin e Raman Azov në minutën e 42. Do ndajemi bashkë, vijoni qëndroni me Super Sport. Çfarë të marrë ato? Po çfarë të mund të marrë? Ishte ke çanta këta? Po si ke çanta gjithë ato? Mos prishet në gjë. Na. Nis me opsion. Dobro, dobro. Vasi si deros si ka disi masane. Po. Ronaldo. Ronaldo, ke çantën ti me zezën? Ok. Ja të fusë këtë e më. Thank you.
Alo. Pronto që si dori mire, po. Në shumë, e? E, mirë që. Këto po i bëjmë registrim të intervjisët, në. Kjo e japim më vonë. Po se s'po sa, se po të prob... Se po të probëm ti ta bëjm live, do na dalin një probleme dhe nuk... Nuk ashtu do na ikin e ta, që që po i bëjmë një këtu dhe pasaj folim, mirë? Hajde, ik, qa. Qa.